Fillimisht në koncept dokument është paraqarë që të bartën 6 ndërmarrje publike, ku hynë Trepsha, Korporata Energjetike e Kosovës, Posta, Telekomi, Infrakos dhe Trenkos. Të gjitha këto ndërmarrje do të bartën në fondin sovran, si dhe gjatë fazës tranzitore do të bëhet një riorganizim i tyre me qëllim që të futen me potencial komercial të madh në fond. Dhe pastaj do të shkojë duke u rritur numri në vazhdimsi apo jo? Atëherë normalisht do të fondi po ashtu ka drejt të themelojë ndërmarrje të reja, nëse sheh interes, po ashtu me bartjen e aseteve të AKP-s, fondi do të themelojë ndërmarrje për menaxhimin e atyre aseteve me qëllim që të rivitalizimit të atyre aseteve, duke ditur se historikën e këtyre aseteve që nuk është investuar asnjëherë, atëherë fondi mund të bëjë rivitalizimin e tyre, duke investuar në dodo të kipër të vlefshme për tregun e Kosovës. I përmendët 6 ndërmarjet me cilat do të fillohet, janë përzgjedhur ndërmarjet më të mira për të njësur me to, apo jo? Po, dhe janë përzgjedhur ndërmarjet cilat kanë cilat kanë synim zhvillimin ekonomik të vendit, apo potencialin përfitus për vendin.